إنه لا يفلح الساحر حيث أتى. نقدر كور سكسس سهر بازي ماجستاري ن تنتاتيفات أتية برد بو ماجي تكنيرسي بونا ماجيس سهرت فتكسيشت أشت اسبرابو متماضر نميس النيرز ذا أوريجينا أكساي أشت إذيتا نسو نيرزيمي ذا يوش سبروف تسيرن الله ذو جلال أكادرقوار تكنيرزيمي ذا وكاثون شمس يافون سي سبروف ذا مسميل متى se të kjo sprov i qënë ata në mosbesirë dhe në kufër. Mirë për fatke se është njëzit nga zilija që kanë për njëri tjetërin, nga inati që kanë dhe njëri tjetërit, nga urejtje që kanë dhe njëri tjetërit, mundohen që në përmes magjis të ndikojnë negativisht, të prishin burin me gruën e vetë, të prishin nanën me djallën e vetë, të prishin vjerën me rejën e vetë, të prishin vllahun me vllahun e vetë, të prishin njëzit me zvete. Dhe kjo fatkesisht vërejet dhe shihet në të shumtën e rasteve dhe në shumë familje muslimane në mesin ku na jetojmë. Kur jemi tek magjia e Kur'anit, magjin e quan sihr, rregullat islame tregojnë se ushtrimi i magjis i sihrit është kufër, është muhim. Një gjë të tillë e konfirmon Imam al-Dhahabi rahimahullah, i cili thotë: magjistari paraprakisht bën kufër, nga se shejtani mallkuar nuk jamson magjin, sihrin, magjistarit, pa i bo magjistari paraprakisht shok Allahut të baraka wa ta'ala. Allahu dhul gjelal magjin në Kur'anin famlart e ka përmendur shumë herë në Kur'an, dhe atë 30 herë. Po ashtu edhe falgjorët janë të zhytur në këtë mëkat të madhë. Kër është fjala apo pitja për sihrin, për magjin, s'ka dishim se në aspekt në islamit bëhet fjala për një gjina, për një mëkat që logaritet nga mëkatet më të mëdha. Ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith të vërtet ka thënë: ijtanibu sab'al mubiqat, largohuni, ikni, shmanguni 7 gjinaheve më të mëdhaja, dhe me thonë gjinaheve shkatruese. Filloj me shirkun e para, e shirku billah, dhe me thonë me i përshkru Allahu Gjellesha Anuhu shok dhe ortak, është gjinahi më i madh, gjinah më i madh se ki nuk ka. Dhe kjo fatkeci nuk përfundon me këtë. Pastaj kur tentojmë të shërim të raste të smundjeve shpirtnore që vijnë nga shkakpi nga smimit të gjinve apo i magjis, në vend se shkojmë të kërkojmë shërim medicinal apo shërim të shëndosh fetar, shkojmë dhe të magjistarët e tjerë, të sehirbast e tjerë, dhe kërkojmë shërim për tyre. Ata në vend se të nashërojnë, ata nasmundje dhe ma shumë. Dhe për këtë shkak të ndëruar besimtar, është shumë më rëndësi që njeriu të jetë shumë i kujdesshëm dhe i vëmendshëm kur ka kësi situata të kush shkon edhe kërkon shërimin. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: men ata arrafan falam yusaddiqu bima yaqul lam tuqbal salatu 40 yawma. Kush shkon te fallxhori dhe nuk i beson asaj që ai thot, nuk i pranohet namazi 40 ditë. Kurse ai që shkon te fallxhori dhe i beson asaj që thot ai, ai ka mohuar atë që i ka shpall Allahu dhul jalal pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fallxhorët janë ata të cilët merren me fallin, parashikuesit e fatit, në cilën do form qoftë parashikimi i tyre, si dhe magjistarët të cilët merren me magji. Të gjithë këta apo ky grup i njerëzve
janë njerëz të urejtur të kallahu gjallë vë ala. Qëllimi i sihirbazave apo interesi i shejtanave që bashkëpunojnë me kësiloj njerëzish nuk është vetëm që ato të bëjnë një mëkat, veç një haram. Por qëllimi i shejtanave është që njerëzit me i larguar nga besimi Allahu Gjelleshanuhu dhe me i gjitur ato në mos besim dhe në kufër. Prandaj nuk ka mundësi që një sihirbas, një magjistar i cili miret me shejtanat me qëllim kinse po i shëron njerëzit, ai nuk ka mundësi të ketë kontakt me ato shejtana deri në atë moment kur ai i përshkruan shok kufër Allahu Gjelleshanuhu dhe bën mëkate të mëdhaja, e atëherë ai mundet me bashkëpunu me shejtanat dhe me ato që njerëzve u amësojnë magjin. Dhe për këtë, muslimani ka të ndaluar kategorikisht që shkon të sehirbazit e magjistarit të falxhori, kërkon shërim dhe dërman për probleme që i ka ai. Nëse duhet të shërohet, duhet të shërohet vetë, edhe alhamdulillah që feja islame edhe këtë çështën e ka shëru. Ande kush ka preke nga gjindët, apo kush ka depërtim të gjindëve mrena trupit, apo kush ka magji të bërë në te, bite, aje e ka mënyrë në shërimit fillimisht nga vetja ti, duke lexuar dhikën e mëngjesit dhe të mbrëmjes. Është libri i vogël mbrojtja e muslimanit, që është një prej botimeve shumë të publikuara dhe përhapur në anën e mbarë botës shqiptare, dhe e ka aty dhikën e mëngjesit dhe të mbrëmjes. Dhe duhet që ai vazhdimisht të bën dhikën e mëngjesit dhe të mbrëmjes për ta ndihmuar veten në imunitetin dhe rezistimin kundër magjisë që është bërë aty apo domethënë prekjes së gjendëve. Pastaj leximi i Kur'anit, i ajeteve të caktuara, do të sikur se është sura e Fatiha, ajetul Kursiju, ajeti 255 i surës Al-Bakara, dy ajetet e fundit të surës Bakara, pastaj Ikhlasi, Feleku dhe Nasi dhe shumë ajete tjera të Kur'anit lexohen për të forcuar imunitetin tanë shpirtënor kundër ndikimit të magjisë apo prekjes së gjendëve. Fat Abdullah ibn Mas'udi, ai i cili shkon tek fallxhori apo ai i cili shkon tek ai i cili parashikon fatin apo tek magjistari apo tek fallxhori dhe i beson fjalëve të tyre, ky njeri e ka muhu ato çka ju ka zbrit Muhammedit alayhissalam, e ka muhu Kur'anin, e ka muhu Sunnetin, e ka muhu Islamin. Ai i cili shkon te një parashikues i fatit, çfarë do lloj parashikuesi qoftai, dhe për fat të keq ne sot jetojmë në një kohë ku këto janë shumë të përhapura në mesin ton. Parashikimi i fatit nëpërmjet horoskopit, parashikimi i fatit nëpërmjet filxhanit, parashikimi i fatit nëpërmjet letrave tarot, parashikimi i fatit e parashikimi i fatit e lloj-lloj magjistare, lloj-lloj falltor. Ata të cilët u besojnë fjalëve të tyre e kanë muhu atë që i është zbrit Muhammedit alayhisalatu wassalam. Mësojnë çka ka dobi prej magjistarëve? Çka sjellin dobi ato? Ato thot Allahu xhalleshanu, dobi prej tyre nuk ka, por ka dom dhe shkatrim shumë të madh për ato, se ato shkatrojnë burrin edhe gruën, domethënë i shkatrojnë familjet dhe sillin mesin e njerëzve armiqësi, por më e keqja është se magjia apo shkuarja tek magjistarët është prej gjinaheve më të mëdha, edhe është një prej shirkut, se ai i cili shkon tek magjistari e konsideron magjistarin edhe më shumë se Allahun xhalleshanu. I frigohet atij, i nënshtrohet atij. Është i përfillet urdhrave të magjistarit. Çka i thot ai vepron, mos fal namaz për Allah, mos lexo Kur'an, mos bo kshu, por bo vepra të tjera që ato vepra ju pëlqejnë shejtanave, dhe kështu në këtë mënyrë i largojnë njerëzit jo vetëm nga rruga e vërtet, por bohen shkak që ato të hinë në xhenem dhe të ndalohen nga xheneti. Lutim Allahu të na mbron prej sihirbazëve, magjistarëve, të na mbron prej çdo krijesë që bën çerr, në mbron prej shejtanve dhe ushtarve të ti, sepse të rëgon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, iblisi i cili ka vënduar fronin e ti mbi uj, i gjodit i merë në raport ushtarët e vetë, edhe i vinë edhe raportojnë,
njëri thotë e kanë futur njërin në alkool, ti thotë e kanë futur në zinë, ti thotë e kanë futur të vjedhë kështu me radhë. Njëri thotë unë kam arritur të ndaj një burrë dhe një grua. Thotë e ati afër se ti e ke bërë veprën më të dashur për mua, domethënë për iblisin. Dhe kjo tregon se pe veprave më të dashura të shejtanit dhe iblisi është darja e burrit prej gruas. Dhe fatkeqësisht kemi shumë seher që bëhet njerëzve në natën e parë të martesës për ta ndarë burrin nga gruaja e vet. Edhe normalisht kjo vjen si rezultat i gjunave që bëhen në darsëm dhe paradarsëmës dhe pastaj mungesës së imunitetit dhe rezistencës imanore të këtyre sëmundjeve apo të këtyre sulmeve që na vijnë nga sihërbazët apo nga shejtanët e ndryshëm. Dhe na normalisht, sikur se kemi ndëgjuar në shumë raste, në natën e parë të dhëndrisë smuhet nusja apo smuhet dhëndri e pastaj jeta mëse me fillon me gëzim dhe hare fillon me trishtim dhe me smundje dhe me dhimbje, që është padyshim një gjendje shumë e mirëshme dhe keqe, po kjo vjen për shkak të gjunohave, për shkak se nuk e njohim fen si duhet, për shkak se nuk kërkojmë ndihmë prej Allahut dhe nuk i mbështetemi atij në shërimin e këtyre situatave, por fatkeqësisht i mbështetemi sihërbazëve që ata veç e shtojnë të keqen dhe nuk e eliminojnë atë aspekt.